të fundit janë zbardhur të tjera detaje në lidhje me arrestimin e ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqa. Është kolegja Klodiana Lala e cila ka konfirmuar lajmin e para ekskluzivisht për arrestimin e ish-ministrit dhe bën me dije se SPAK ka lëshuar 5 masa sigurie, 3 prej tyre janë arrest me burg dhe 2 arrest shtëpie. Por për detajet e reja lidhe me Klodin dhe i kaloj linjën tani. Po Klodit, përshëndes. Përshëndetje Nisida, ka patur një njoftim paraprak nga prokuroria e posaçme në lidhje me arrestimin e ish-ministrit të shëndetësisë dhe ish-drejtorit të agjencisë SPAK, zotit Ilir Beqaj. SPAK pak minuta më parë konfirmoi se është vënë në pranë nga zoti Beqaj, por detajet e tjera të hetimit do t'i bëj me dije përmes njoftimit të dytë të detajuar, ku do t'jepen edhe arsyetimet mbi bazën e të cilave i është drejtuar gjykatës posaçme për caktimin e masës së sigurisë arrest me burg për ish-ministrin e shëndetësisë për 2 persona të tjerë. News 24 ka mësuar se në total janë firmosur 5 urdhra, 3 prej të cilëve arrest me burg për ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj, për Ermal Kurtulaj që njeh një prej njerëzve më të afërm të tij dhe për një person të tretë, ndërkohë që 2 masa të tjera janë arrest në shtëpi, të cilat po ashtu janë ekzekutuar. Prokuroria e çështjes Elida Kaçkini ka firmosur edhe 2 urdhra kontrolli në banese dhe biznese, të cilat janë duke u kryer në këtë muaj më parë, kryesisht nga ana e prokurorisë posaçme, ngrinte dyshime të forta për abuzime me fondet e Bashkimit Evropian që menaxhoheshin nga agjencia SASPAK që drejtohej në atë kohë nga ish-ministri i shëndetësisë zoti Ilir Beqaj. Në atë kohë, prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar firmosi disa urdhër kontrole, pati kontrole në banesën e ish-ministrit, u sekuestrua celulari i tij dhe i bashkëshortes së zotit Beqaj, po ashtu pati kontrole në ambientet dhe zyrat e bashkëpunëtorëve të tij, por edhe në banesat e tyre, e nga ana tjetër edhe në disa kompani farmaceutike, tek të cilat dyshohet se zoti Beqaj kishte kontrollin indirekt mbi ta. Në finale të këtyre kontrolleve, pasi janë analizuar të gjitha provat dhe faktet, prokuroria është drejtuar gjykatës me kërkesën për caktimin e masës së sigurisë për ish-ministrin e shëndetësisë dhe personat e tjerë, masat cilat janë miratuar nga gjykata e janë ekzekutuar mëngjesin e ditës së sotme. Sipas të dhënave paraprake të policisë së shtetit, të gjitha masat janë ekzekutuar në banesat e personave të dyshuar, pra si zoti Beqaj ashtu edhe personat e tjerë janë gjetur në banesat e tyre sepse operacioni është ndërmarrë në orët e para të mëngjesit dhe sikurse thash janë duke u finalizuar kontrollet që ka firmosur prokuroria e çështjes Elida Kaçkini, një hetim i cili në fakt duhet thënë drejtohet nga drejtuesi i prokurorisë posaçme zoti Altin Dumani. Kjo është një çështje e re për zotin Beqaj, abuzime, pra dyshimet për abuzime me fondet e agjencisë SPAK. Në qendër të këtij skandali ose të këtyre abuzimeve është pikërisht një restorant që kontrollohej dhe ishte pronë e ish-ministrit të shëndetësisë zoti Ilir Beqaj dhe përmes këtij restoranti në një nga zonat më të lakmuara në kryeqytet, një nga njerëzit e tij më të ngushtë Ermal Kurtulaj kishte firmosur fatura fiktive. Po ashtu në këtë skem të pastrimit të parave ishin përfshirë edhe një sër restorantesh me emër në kryeqytet. Po kjo është vetëm një pjesë e hetimit të prokurorisë, sepse pjesa tjetër kishte bënte pikërisht me dyshime që zoti Beqa kishte fshehur pasurinë në emër të personave të lidhur me të, sikurse është zoti Ermal Kurtulaj, të paktën për automjetin që ai përdorte dhe që është zhobitur disa herë përpara prokurorisë posaçme, ka dyshime të forta se zoti Beqaj kishte fshehur duke e kamufluar në emër të bashkëpunëtorit të tij më të ngushtë. Është pyetur disa herë zoti Beqaj kur paraqitet në prokurorinë posaçme në kuadër të hetimit për koncesionin korruptiv të sterilizimit, por nuk ka dhënë shpjegime, përveç se ka pranuar njohje me Ermal Kurtulaj dhe nga ana tjetër ka mohuar kategorikisht akuza, gjë të cilën pritet ta bëjë edhe gjatë përballjes me gjykatën ku do t'i komunikohet masa e sigurisë arrest me burg. Duhet theksuar se Ilir Beqaj, ish-ministri i shëndetësisë, është po ashtu në akuzë zyrtare dhe i pandehur zyrtarisht për koncesionin 100 milionësh të sterilizimit aty ku dyshohet se ka shpërdoruar detyrën në bashkëpunim me ish zëvendës ministrin e shëndetësisë Klodian Riepa, i cili ndodhet prapa hekurave, biznesmeni Ilir Rapaj, i cili zotron pjesën e Luanit në koncesionin e sterilizimit dhe që ka udhëtuar sipas hetimit të prokurorisë me Ilir Beqaj dhe zyrtar të tjerë të ministrisë, po ashtu edhe disa zyrtar të institucioneve të ndryshme të cilët kanë qenë pjesë e grupit të punës për vlerësimin e koncesionit të sterilizimit. Po, Klodi, dua të qëndrojmë pak te koncesioni i sterilizimit. Bëre me